Djersa ka një erë të keqe dhe të fortë, ja çfarë tregon kjo. Djersa si rezultat i stresit është e vështirë për të kontrolluar. Në fakt, kur jemi në gjendje stresive, trupi jon mund të reagojë në një djersitje të tepruar dhe për shkak të nivelit të kortizolit, trupi jon mundet që të reagojë në djersitje të tepruar dhe për shkak të nivelit të lartë të stresit, djersitja mundet që të shkaktojë edhe erë të keqe. Ka një arsye pse askush nuk vesh më këmishë prej poliesteri. Fibrat natyrore si pambuku, leshi lejojnë të marrë frymë dhe djersa të zhduket. Nga ana tjetër, fibrat sintetike si najloni dhe poliesteri dhe disa mëndafshe natyrore që mund të duken të bukur, mund që të mbajnë shumë era djers. Deodorantët, industria kozmetike është ajo e cila na mundëson që të kemi një aromë sa më të mirë dhe të ndjehemi më të bukur, por në vend të kësaj disa deodorant, antiperspirant dhe kremra të trupit për shkak të përbërësve të caktuar bëjnë që bakteret të rriten akoma dhe më shumë.